Vazhdo në aksion e kundër kultivimit të bimbe narkotike në qarku në Shkodrës, në ditën e 4 të ti, forcët policijës kanë vjurën mazjesimin e parcelave me kanabis sativa. Bëhet me dje sa to kanë identifikuar grupin e zjarit cili përbëhet nga 10 persona, banorët komunës pult, ndërkoj që në kryet e grupit dëshojt së është i shumë kërkuari Nik Si pas të dënave të ofruar nga strukturat e forcëve të rendit, në personat e identifikuar si grupi zjarit janë shtetasit Besnart Kol Bungaja, Lek Thani, Nikol Shpati, Mentor Bungaja, Nik Pal Dushku, Plum Dushku, Gjinguri, Kol Bungaja, Ge Kola. Policia informon se do t'ja shublimir për e rreth 100.000 euro për ataj që ndihmojnë arestimin e tyre. Një ditë më parë në Shkodër, ishte dhe Ministri Brençëm se Mirta Erit, i cili deklaroj se si operacioni po afrojt drejt fundin, ndërkoj që i bërë i thirje personave të armatosur të dërzojt. Ndërkohë që drejtori për i përgjithshëm i policisë Artan Dini në lidhje telefonike për Ora News, nga Shkodra sqaroi se sipërfaqet e mbilla në Dukagjin janë më të mëdha se ato të Lazaratit, të cilat u shkatruan nga policia. Për më tepër, numri 1 i policisë u shpreh po aset vështirësi për shkak të terrenit të thyer, por garantoi se i gjithë droga e mbjellë në këtë zonë do të ketë fatin asaj të Lazaratit. Në polici është tjirur dhe kryetari i komunës Pult, Sokol Martini. Operacion shtrirë në komunat e thilat të Shlakut, Shoshit, Pultit dhe Temalt Dukajgjinit. Në aksionin anti e janë angazhuar forcat e policisë së Shkodrës, të ndryrës së shpejtë dhe reparti Trenea, si të dy helikopter transmetues të ushtrisë dhe një policisë, si dhe 15 automjete. Ky aksion është konsideruar më i madhi pas atij të zhvilluar në Lazarat.